momentalisht është fermerimi i njohur në Shqipëri. Lajmi i domatës së rrallë që kultivoi gabimisht ai është më i klikuari gjatë kësaj periudhe. Afërsisht 500.000 persona e kanë parë atë. Ky lajm i sjell nga Top Channel, gjithashtu është parë dhe nga një biznesmen i fuqishëm spanjoll, i cili ka siguruar Albanit një kontratë të fuqishme. Kokrat goji njihen si fruti i lumturisë, fruti me origjinë nga Azia, tashmë kultivohet edhe nga fermerët shqiptar. Mani i kuq kinez, sipas Alban Çakallit, ka vlera të mëdha ushqimore. Ai thot se ky frut parandalon rritjen e qelizave kancerogjene. Alban më tha reagimet e qytetarëve të kontaktuan, të kërkuan domaten apo frutat e tjera egzotike. Më kanë kontaktuar nga jashtë shtetit edhe kanë ardhur dhe kanë parë goxhin në terren. Ju ka pëlqyer shumë cilësia e frutave tona, mos them më të mira se sa në Europë, jo sepse është aftësia ime, po është vetë toka, terreni i shqiptar që i prodhon këto. Edhe do kemi, besoj, kontrata të mira për goxhin. Po presim që ta shohim goxhin e Shqipërisë. Jam i bind 100% që do e shikojmë në çdo lloj supermarketi të Europës. Edhe pse nuk ka kërkesë të lartë tregu për domaten e rrallë që i ndryshoi jetën Albanit, ai do ta kultivojë sërish atë, por kësaj herë jo aksidentalisht. Mua shumë njerëz më kanë marrë në telefon dhe më pyesnin çfarë shije kishte domatja e rrallë. Po me domaten çfarë do bëhet? Ah, me domaten, nuk do lëm pas dore dhe domaten do e kultivoj në sera. Po, domate ka një kërkesë shumë, nuk është se njihet shumë, si pas njofjes, do bëjmë dhe rëmbjeli. Qfar pyetje kishe për domaten e rallë? Qatë veçante ka kjo domate, po ta krahasosh me domaten tjetër. E veçanta kësaj është ngjyra dhe disa cilësi më shumë se sa domatja tjetër normale. Studimi në disa gjuhë të botës për frutat egzotike, duket se Albanit nuk i shkoj dëmë. 2020 mund të konsiderohet si viti më i mirë për fermerin nga Mamurrasi. Për Top Channel, Rudina Muça.